Të dashur nxënës, përshëndetje për të gjithë. Sot me ju do të jem unë mësuesja Rita Gjemaili. Sot së bashku do të mësojmë në lëndën e matematikës. Njësinë mësimore, jo barazime lidhur me mbledhjen dhe zbritjen. Të dashur nxënës, a e dini se që janë ekuacionet dhe inekuacionet? Pra, ekuacioni është një barazim dhe këtë e vërteton shembullin lartë. 15 plus x është e barabart me 29, drejt këndësh i përmban një numër të panjohur që duhet ta bëj të vërtet ose të sakt barazimin. Për ne ai numër duhet të jetë natyror. Në rastin ton ai numër është numri 14. Ky numër quhet zgjidhje e ekuacionit ose e barazimit. Sepse 15 plus 14 është e barabart me 29, dhe me thënë që numri 29 është e barabart me numri 29, atëherë është një barazi e sakt. Po inekuacioni? Inekuacioni është një jo barazi. Këtë tregon shembulli lartë. 23 plus 5 plus, më falni, x, më e vogël se 47, pra drejt këndësh i përmban një ose më shumë numra natyror që e bëjnë të sakt ose të vërtet inekuacionin. Se cili nga këta numra quhet zgjidhje e inekuacionit. Në këtë rast, zgjidhjet e inekuacionit janë të gjithë numrat natyror më të vegjël se numri 24, do me thënë numrat nga 1 deri të numri 23. Për shembul, nëse zavëncojmë x-in me 3, inekuacioni 23 plus x më e vogël se 47 shëndrot në 1 jo barazi të sakt, sepse numri 26 është më i vogël se numri 47. Kalojmë të një shembull tjetër. Të gjejmë të gjithë numrat natyror, x, për të cilët jo barazimi, 744 plus x është më e vogël se 750. Është i sakt. Të shkojmë tutje. Nëse x-in e zavëncojmë me numri 1, atëherë, 744 plus 1 është e barabart me 745, që do të thotë që 745 është më e vogël se 750, pra është e sakt. Nëse x-in e zavëndsoj me 2, atëherë 744 plus 2 është e barabart me 746. Numri 746 është më e vogël se numri 750, pra edhe kjo është e sakt. Por nëse zavëndsojmë x-in me numërin 3, atëherë 744 plus 3 është e barabart me 747. 747 është më e vogël se 750, është e sakt. Nëse zavëncojmë x-in me 4, atëherë 744 plus 4 është e barabart me 748. 748 është më i vogël se numri 750, pra edhe kjo është e sakt. Sepse 748 është më e vogël se 750. Por nëse zavëncojmë x-in me 5, atëherë 744 plus 5 është e barabart me numrin 749. 749 është më e vogël se 750, pra është e sakt. Nëse zavëncojmë x-in me numrin 6, atëherë
744 plus 6 është e barabart me 750. Numri 750, a është më e vogël se 750? Pra jo, numri 750 është e barabart me numri 750. Këtë rast nuk është e sakt. Në këtë rast, themi se bashkësia e zgjidhjeve, numri 1, 2, 3, 4 dhe 5. Pra, bashkësia 1, 2, 3, 4 dhe 5 është bashkësia e zgjidhjeve të jobarazimit. 744 plus x më e vogël se numri 750. Për numrin 6, merret jobarazia 744 plus 6 më e vogël se 750, e cila është e pasakt. Prandaj, numri 6 nuk është zgjidhje jobarazimit 744 plus x më e vogël se 750. Vazhdojmë edhe me një detyrë tjetër. Duke plotësuar tabelën, tregojmë se cilët numrat e dhënë në tabelë janë zgjidhje të jobarazimit x plus 5 më e madhe se 60. Pra, në rreshtin e parë të tabelës e kemi x-in në pjesën e parë, ku këta numra e zavendësojnë x-in. Nëse x plus 5, pra 53 plus 5, bëjnë 58, atëherë është e barabart, 53 plus 5 është e barabart me 58. Të gjejmë së bashku zgjidhjet. 53 plus 5 është e barabart me 58. Numri 58 është më e madhe se 60? Jo, pra, është e pasak se numri 58 është më e vogël se 60. Por, nëse marim 54 plus 5, zavënsojmë x-in me 54, plus 5 është e barabart me 59, numri 59 është më e madhe se 60? Jo, pra, numri 59 është më e vogël se 60, pra është e pasak. Po nëse marim numrin 55 plus 5 është e barabart me 60, atëhere, 60 është më e madhe se 60? Jo, pra, 60 është e barabart me 60, dhe kjo është e pasak. Por nëse x-in e zavënsojmë 56 plus 5 është e barabart me 61. 61 është më e madhe se 60. Pra, është e vërtet? Po, se 61 është më e madhe se 60. Dhe kjo është e sakt. Numrat, pra, nga 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 dhe 64, nga tabela e dhënë janë zgjidhje të jobarazimit x plus 5 më e madhe se 6. Të dashur nxënës, pra kaq kemi përgatitur për ju. Shpresoj që i keni kuptuar. Vazhdojmë me detyrat e shtëpisë. Detyrë shtëpie. Në lëndën e matematikës, keni me gjeni bashkësinë e zgjidhjeve për numrat natyror x për jo barazimin 400 më e vogël se 406 minus x. Mos haroni të dashur fëmi, detyrat të dërgohen në formë elektronike të mësuesja juaj. Miru pafshim!